O, Sami. Sami. Qa je tu bo bre bir? O, Allah, pi bëj do hoj gati që me shku me mshel qatë shtek. A ditë ku ke thurë tesh me gjysë? E në musha me shku me thurë edhe pak. Ani se shkon ma vonë, po shko thirrma Remzin, do të vjen te Milazimi se po kom punë diçka me ta. E tani kur të kthehesh e vazhdon. A menjëherë me shkua? Valla shko menjëherë se. A që po shkoj. Veç sa ja nisa me shku menjëherë. O Inxha, qa po ban këtu? Po që Inxha do tesha po du me i la, po ti qa po ban këtu? Nona jem ka thonë që ti je i mirë. O lum Inxha për ty, hajde Inxha këtu te Inxha jote. Po edhe ti je shumë i mirë i zemër. Edhe nona jote është e mirë, krejt na jena të mirë. T'i kom mbledh do lulet. Ho, lum bofsha për ty, shumë të mira i paske marrë. A krejt mu m'i ke pru, a? Një për nonën tem. Ah, ani, zemra e Inxhës. Edhe një lulë nonës, edhe Inxhës ja ke pru, je djalë shumë i mirë. Edhe unë e tanaj kam me të ble diçka e kam me të dhonë diçka. Ha se po ja çoj nonës një lule. Ani djali jem, çoja nonës një lule. Se e mirë është e nona jote. O, Zot. Qysh i thot djalit kësi sene, kësi, që një kashore thmi, e ngarkon me këtë punë. Allah, Allah. Ngoni bre djeltë e mi. Hapni sytë e mos u koritni. Se kur shkon ftyra, mallin e dynjasë me pas nuk ka çka të vynë. Kur del faqja e zezë. Problemet edhe hallet që i keni, duhet me i mshel. Se problemet janë si vala e detit. Sa të frysh ato veç sa rriten. Vallohe babë, Ti boll mirë ja ke bo që na e ke mshilë këtë farë probleme, këtë farë rene. Po ishalla bre babë, s'na provo Zoti. Se kanë thonë, runa Zot sherrit t'insanit e tonit shejtonit. A po sheh qysh po na vijnë problemet pa prit pa kujtu, kurr s'pe di ka po t'vje. Babë, une kom u munue e me t'i bo do pare edhe kom me t'i pru. Se ka gjë do ku kanë do pare ato. Edhe ty be, babë, në burg e kisha lonë me shkue, e gjithë atë pare s'e kisha dhonë. Se edhe ajo gruja jem s'pat zell m'u çue me vajtë. Me thonë drejtën, edhe unë që aty kesh këtë muhabet, po ti qysh nuk e mora shumë serioz këtë punë. Nuk ma mur menja që po hin qekaq fell puna, po bëhet qekaq problem i madh. S'i kom dhonë ato pare me i kthye. As bile mos i përmend mo. I kom dhonë me rujt ftyrën e familjes tonë. E mos m'u përhap fjala nëpër katun. Edhe keni bre pak kujdes, ça po bëni? A po sheh çfarë kohe është tu ardhë? Ka me ardhë koha që dikur pej tyne s'keni me guxu as gojën me çelë. Folnu grave. Vallahi o babë, veç jam tu e kqyrë seri te ku do m'u nalë. Se mu ma mshel gojën mue gruja jo kurrë hiç. Qyre vllau jem. Na duhet mu bo të meçëm e me pos 100 parë men. A pe sheh bre vëlla qysh na ka hi një farë xhelozie, një farë inati në shpia tona, që kjo kurrë s'u kon as s'u duhet me kon. Po për qata ju kom thirrë bre bir, me ju thonë që t'i kini 100 parë men. Se s'bon kështu. Po vallahi o baba. Valdet! U, Valdet! Ej! Ka i ke qu? Çka e trullofsh në? Ku baba, Sami? Që baba? Nuk vetë ku e kam gruen, po ku a baba? Qyre ti? O për grua e di o Sami se te baba i vet u shku. Nuk vano, 2-3 ditë s'rrin ma shumë edhe vjen, s'ka ku shkon. Jo ty be për mu të një 3 ditë rrinë. Veç tash bova ki, çfarë me shki ti, as ti nuk e di ka u shku. Po jo e nam nam, ty be bash po më hin qef. E ça po do me thonë vllau jem me këto? Që prej që u martu, veç rrafsha, hej pasha zoti, vllau jot edhe mas bregit sheh. Mos duket ty, nashti duket po... O vallahi, tu të pa ty edhe unë kom marrë njeri. Nuk po ma merr menja m'u martu hiq. Krejt tu të pa ty, se çka je tu bo ti. Hec vllau jem shkojna në të kqyrim a baba aty, se kam vynë, ku me foli qa me ta. Hajde për hajr këf, se ti te baba shkon veç kur ki naj zavall të madh. Hajde shkojmë. Që tash mirë e ki, ta ku në reqë. Po ne kam më bo kapetan. Që shtu në në reqën senet? A hala me qatë puna? Po që edhe kjo në vesh boll mirë. Po qysh i gave ati babës tënd tuc të e kuku për mu që s'më gajte me një pikë gjak. Ku? Vallahi nonë, për do sene shumë mirë që i nga babës. Bile ai veç punë të veta i këqyrë. Mujtë me nimu dikujna e nimon, mos mujtë keq s'i ban kërkujna. Pse bre? Me demek unë jem tu bo keq naj sen a? E, po dhe po, nona gjithë e keqe. Gjithë të hjeka nona mas juve, e apet baba ma i mira. E, lum boftë nona për ty, rrita një fëmin ditë sotit. Oj nona em, nuk thash që je e keqe, po ti do sene po ngutësh. Edhe ma mirë be nonë mirë me punë tona, se bile valla boll kena punë, kena gojle tona. Re ka ditë! Ule more që ty, se veç edhe ty u me me ta marrë pohin. Ule se trës. Ej, ej, mos fol ti me kapetan në këtë shpi. A po sheh nonë, kaq i vogël, kapitan, qe me çka mirret kë? Kejt kryt ta ka këput. Pse a mu bo se ti a? Qa ashtu kapetani nonës, ti ki mu bo odbor katuni. Ki mi sill e ki mi pshtjell ta n'gisht, qështu qysh ty ka me ta dosh zemra. O lum boft nona për ty. Po vallahi nonë, hajrin kena me ja pa. Se moti kjo shpi s'ka pas odbor katuni. Nashta po del ky e na i zdrit ftyrën. Hej kuku për juve. Po mirë që del edhe ka me dal. Kapetan e ka nana këta. O lum boft nona për ty. Kapetan e non kapetan, qështu tu dol tu lëvdue nëpër mahallë, unë e meta pa martu, kush nuse s'po m'ep, sherri yt. Jo sherri jem bir, jo, po sherri babës tënd. Se dhe ato e ta ka rahatu baba i vet, se hala si ti pa martu ish kon. Ma mirë se baba. Hajde. Ashtu ti. O more djeltë e mi. Kqyrni kënej. Kini kujdes çka po folni kur janë djelt me juve. Zgjedhni muhabetet, se këta janë t'ri e majnë men si të mirën, si të keqen. Jo more na nëse jena tepër na dolëm edhe jashtë ty Benjet s'e pata me hi po Valdeti hajde shkojmë n'odë hajde shkojmë n'odë se qëto muhabete krejt përmendsh i di se ju gjithë muhabetet e njëjta i keni qaty veç i sillni Babgjysh, mos i ke dhonë pare drejtorit, ja inspektorit komunës naj sen për punën e Inxhë Selvi. Kush tha ty bre? Qërni kënina, këtë punë mos e bani llaf me kërkan. T'ri jeni ju s'i dini do sene, duhet me pas kujdes. Babgjysh, nashti na t'ri po, e nuk i dim do sene. Po kapi këto pare, e shtini në xhep, e mos jep pare mo, pa e ditë bile na burrat. Jo bre çka ke bo kështu? Ishalla s'e ke plaçkit dikon n'mal, se kjo punë po bojka ma beter se që u konë. Babgjysh, sen keq kjo farë punës u bo. Kapi shtini paret në xhep, mos më vet qysh e tek, se kush për këtë farë pune te dera ty edhe babës nuk ju vjen, gajle mos e keni. E nipi jem, boll mirë ja paske bo be vlla. M'ardhke inati, qysh m'u çue, gjithë ato pare me dhona për atë punë. E nip, lum shpia që të ka ty. Ja, kush kish thonë, edhe qito e njeva. M'u çu mixha, me bo lum për Valdetin, e njeva edhe këto. Po kanë thonë, parja çon ujt përpjetë. E ka të rënë birë ty këto pare. Qitë punë që më ka e marrë vesh. O bab, ka m'erdhën, qysh m'erdhën, shukat në këtë farë pune qëto. Qysh e tek, veç unë e di. Lene këtë punë, mo. Ishalla s'ke bo ni të keqe. Zoti hajr e boftë se kësaj pune s'po i vjen era mirë. Çka po ban? Qe pe ndreqi traktorin, s'po dhezë. A ma ndreq edhe qëto në pushkë? Tja për që jem tu dhezë traktorin. Qa koja pushkë? Po s'po ban qyre, a për she, a për... Vema, vema ta këqyri. E s'po ban, a për she. Tash i ta ndreqi, në sha dhezë kjo. Qa je tu bo aty? Dale, dale. Po luj se me çka me lujt. Po qysh more po lujmë me traktor. Tash lujna bashkë. Leje këtu çelësit. Hajde lujna apes. A po ja nisi pore ai dyti. E, te, Hajde një pore. Je, je, hajde, hajde. Ku, ku, me cilën dorë? Me qëto? Hajde dhe njëherë. Bzz. Ka dzej kur. Hajde, bzz, hajde, hajde. Me qëto? E, hajde tash ti. Bëne bzz, hajde. E, me qëto? Jo, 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 jo. Me qëto? Po. Hajde. Hajde. Bzz. Ti vllovem ti më së ka Po, mo, tash ta këqyri pushën edhe ka ndreq. Qyre, veç tu ka bllokue, tash e ki mirë. Hajtë që nuk më ndreq traktorin. Hajde, me, hajde. Hajde. Hajde, nënës. Se krejt punë të rëzi i kam, veç me m'dalë me mledh lulan me ty. Hajde. Qyre qyre ajo, tu bo hitha. Po de po, se nuse në punë, i ka dalë me shëtit. Ah, po mirë po të bohe, se qysh e ki shpirtin, po ta bjen zoti. Hajde, nonës. Hajde se ty be pa shku pak se lu. Oj, kunat. O, hajde, kunat. Ja, ja. Hiq mos lirvet, hiq mos lirvet se ka kënë zonë. A po m'jep mu? Ka dalë nën. A mi se vallaj t'pashë që je vetë ashtë vit një mëj. A më pe, e që ata të në ju qove i erdhe. Ja, ja, se i, vetë i gri. Po ma më i kunat se na edhe pse i na do, unë apet vit një mëj. Edhe po më dhimer se që sa dit jam të këshyrë kësaj dhe atë nusën tonë s'jam të e po kërkën. Ku është një me? E lëmja unë e për ty e kunat. Po nusja shkoi te nana e vet. U mërzit, edhe ajo këtu në katun nuk u mësu, oj kunat. Ajo është e shehrit. E më i kunat që qërë kjo ku. Si të merr malli me shku te nana. A une, dy muj përpara, u duv kemi vet edhe fëmin në djep, edhe atë lejshën, asë të lejshën me shku. Oj, kunat. Po ma mirë me shku te nana e me nejt, se mos je ludhve, a nej e knej e me kqyrë, kush po hin mrena e kush po del jashte. Ty be, masi të pash, s'kam qare pa të kallzu, e pash këtë me heremën kojshiken. I kish ly flokte, i zhvesh në fustane, sa saltanatin, veç me pa, sy të knaqshën me pa. Po ku pe i gjan oj kunat këto gra, e ku pe i sheh? Po një me qyshesh, pej darsmes djalit ty be ne pa qa pa mo. Ty be si molla ish, a një kish dhonë qikën, e kush prej neve vesh marrë se ka, ju s'di e dini, veç u çudita se të na një mizë në oborr për dyrë me hi, në katër anë të merret vesh. A ne e kish dhanë qikën. Po shyqyr që të kena oj kunat një me ty. E del qështu ka njëherë e merr vesh, se sa për mu, ty be te t'ish ardh ajo qikë me thmi, as nuk e kisha marrë vesh bile që u dhanë, as që u martu. Kunat, ka gjatë do fjalë të rana je tu m'i lshu. Edhe nuk pe di ka po të vinë qëto fjalë që po m'i lshon. Veç besën e ki që kemi mi lypë fërkemt, po s'kemi mi gjetë. U çova t'i qes këta laknorë se me bo me ardhë burrat e mu vanu buka s'durohet. Po qysh mo i t'len kështu Vjen për 5 dakika edhe gjithë ditën ta merr tu të kallzu ja e grue kështu, ja e grue kështu, e lumja ti për veti. He moj kunat, me kanë marrë e mirë, s'i kishe shti ti durt n'magje hiç, po i kish bo nusja. E ishe dalë me mu, e ishe shetit, e kishe marrë vesh, kush u martu, kush u dha, kush bani fmi, krejt. Po, që kanë thonë të moçmit, kam të reja, mos të foli ma shumë. Hajde, ditën e mirë. Hajde o dhe e marë. Marë paç. He po gu prime është. E deme, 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 deme. Hajde këqyri punë të hallkit që po bojnë. Me konë e mira i këqyr punë të veta. More babë, që ky vëllovi jem Remzija, fort u ka ma prish dyqysh, fort u ka më shitët si budall, e ty ben po kom qef heqën. Pse bre babë, po çka është të bo? Le bre baba vallahile. Ti a pe sheh që sot llugë po shkon. Qenin t'zotin nuk pe njeh. More bre, ky e kish një tokë në pazar. U më kallzoi një ditë Avnia. Edhe jam tu prit që ma përmen. Po ky njet s'e ka ma përmen. E bele valla bre babë, hiç për mirë s'o ka vjen. Edhe s'e di bre babë, çka u ka heman mshef prej meje ky. Ai babë, a po ja shoh gjakin mixhës. Ai timin e vet, na tonin. Veç për hajri koftë, mos boj kasavet për këtë punë. More babë, unë jam ma i madhi. E ky do me m'vetë për do sene mue. Ani mo për do sene të mdhaja. Apet na do me i bo dert. Kur ty Benedikt që ja ka qitë rrehën ky vllavi jem. Për qata e kija? O pasha zotin s'guxon pengje Selvi, se kurrë mixha Remzi mshef s'ta kish majt. Po aja i ka thonë mos me kallzu. Ju kanë përzi dorëzat. Çka t'i thot aja, ky amin. He bre babë, qata po du me thonë. Nesër ki m'u martu. E nuk bo bre babë me ngu grun. Se ty be gruja të prish me vllaznillak. E vlla baba s'bohet kërkush. Ja, për këtë punë, kurrë s'prishna me ta. Si dona pej tij. N'um thirrt, i përgjigjna. Mos um thirrt, kurrë s'ma nin. Për mu, një katun le ta blenë. Veç mos vijnë mu m'lyp mu. Për këtë punë s'ki ça m'u nervozu, babë. Çka dojnë le të bojnë. E bre babë. Që po bojnë ai nonë? Që po qetë këtu? Një laknur. Që ka me bo tjetër? Kjo. Laknur? Vëllai be non, do më na bi qëta spanaq në bark, do më na myt brumi ai non. Le qit naj sen tjetër. Ti e ke po gruja, nuk ta han brumin me dek. Ke po qysh është e mirë të fillake, brum s'të han ajo. He, more bir. Sa që s'laknur, e s'la pa buk, mirë i ki punët. E kur të hin ajo të fillakja jote në magje, e kqyrim ça po të qet. Non, si të më vjen fillakja jem, ku me shti me qitë, se po deka jem, me qitë ça po hangshin këta në shehër. E sheh ti vetë. O ajo të fillakja jote, sen s'po dike. Ajo do lang hazër s'po di me ta qitë, e din sene në shehër. Din, din, mësohet. Edhe ty t'i hek do sene pej dore, se ty t'u ka dalla shit kuzhina vetë spanaq edhe laknur qështu, bruma. Vetë djali jem. Po ajo në mujt e në ditë me t'rahatu ty, boll e ka. Sa për kuzhinë, lema ti mu. Qa bre non? Po çka je bo nervoz ti? Ju keni ditë që gruja me shkollë është. Punës vetë pi gra, tjera punë s'po din. Uh, që e ka ti lirë mëzis. Mendo më mi qitë. Su met me dalë as në oborr temin. Si dal, veç kur të shoh te komt. Edhe t'ja nis do fjalë, jo kështu, jo ashtu, jo... Nuk e di. Po qa po ta nina i nonë? Psa nuk pe nja? Pa e qështu? Boni kjo kështu, boni kjo kështu. Me qëto punë mirret ajo. Po lëshe udhën, hiq sojna. Ajo me e re është. Hiq sojna, le të kalon, le të bënë që dush. Çu bre hiq mu pe qëtu, çu hiq mo del që atje për jashtë. Unë e krejtve du të me jav lëshu udhën, edhe asojna, edhe asoj të fillokës tonë, edhe krejtve. O, zot! Oh, ai djali vot. Ka këtë unë. Unë gjë grue, unë gjë. Se u knoqe tu shetit me ljolla. Se fol e botës je tu bo. Sa atje, sa atje. Ku në ven, hiç s'po zen. Se fa po doke ty që kesh shta? U m'dul gërba tu fshi vakt e mas vaktit, a s'pate ku me me gdhena që ai ka bon asaj farë shtage atë? O borri gjën e gatë. Ta i thot se fa jam tu ba. Lej ato që ai ka bon ato, e shko merr mi do të spira dhe zma zjermin për soqa. Për soqa? Çka të roki kështu tash? A flija do me na qita? Allah hile, mos e zgat ma shumë. Haj shko merr mi qëto të spira, po tham dhe ze zjermin, se po du me qitë fli, po kismet. Edhe me shku mi kallzu asaj kunatës tem që jam me zoja se po thot veç me fjalë të hallkut je tu u marrë. Paske me myt kunatën ven. Si të sheh ajo tu qitë flija, paska mi ra t'lig. He, ku, ku, e, me çfarë mensh mirreni dhe ju. Qëre bre, çdo fjalë ta bën bajat. Hej një me, Allah hile që ki të baci Milazim, a thanë burrat naj sen? Thanë me të lëshu kofë kësmet. Qysh me më lëshu? Qysh më lëshohet gruja për një diplom të shkollës, a? Po çka patën me thonë e grua? Pi ban ti ka njëherë do sene që as koflartit s'mujnë mi ra n'fije. Po e bona dhe e bona. Qa pe boni bull këtë farë pune? Gjithë kush është tu kry shkollë, tu marrë diploma. Edhe unë thash, hajt jam sy shkollës, se më shkoj jeta me fshisë në dorë. A si ta kry shkollën, shpia po fshika vetë, a? Jo, jo, shpia vetë nuk fshihet. Unë pe di që apet ka me fshi une. Po thash të provoj. Pse mos e pas diplomë edhe unë, sot gjithë kushi po është me diploma. He, me vakt u duhet me hi kësaj pune gruaja jem. Edhe pej sodit kur mo mos tani të ma përmen këtë punë. Se më tranove. Met mi qite krejt. Po çfarë vakti? Si i çela sytë mi çove mësit. U tute që po jet pa martu. Qu shka bëj me qato të spira, se unë po i pe bëj brumin. Hajt. Hajde djali jem, a shkojna i bojna drutë për flinja. Hajde. Mëre, së qua me shku dhe unë me këqyr qëto pare, a jam në vend vetin ku i kom lënë. E me shku e me të ble një fustan, e mi bo flok shatër që po i thojnë, ty ben të kom lënë. Qu, se, qu. Që mëre? A petu mashtroj e me dolën e me ja bo spirat për flia. Gruja dreqin e ka shti në shish, e s'po ta shtinë në mësi. Po, është. E ka lajle.